Përshëndetje të dashur nxënës. Shpresoj të jeni mirë dhe po kaloni mirë me mësime. Unë jam Suzia Fatlinda Lojqi. Sot së bashku, nga lënda Shkathtësi për jetë, do zhvillojmë një njësi mësimore e cila quhet Babai i diellit, mjekon fëmijët. Pro hapni librin faqen 22-23. Të flasim për fotografinë që është shfaqur në ekran. Çfarë po shihni të dashur nxënës në këtë fotografi? Dikush prej jush vëreti mjekun, shumë bukur. Çka po i bën që të dallojnë nga njëri tjetri këta persona? Dikush po përgjigjet që veshja, shumë bukur. Çka po tregon veshja në këtë rast? Po tregon punë të ndryshme që bëjnë këta persona. Përmendni disa prej tyre. Shumë bukur. Dikush e ka vërejtur policin, dikush tjetër kuzhinjerin. Pra, vërejtet që po bëhet fjalë për profesionet. Besoj që shumica prej jush këtu e gjetën dhe njërin nga antarët e familjes e tyre që punojnë në profesionet të ndryshme. Po ju, çfarë profesionesh do të merrni kur të rriteni? Pra, dikush do të ndjek hapat e prindërve, dikush të familjarëve të tjerë, apo ndonjë profesion që e ka dëshirë. Po tani, çfarë po shihni? Pra, po shihni një fëmijë duke u kontrolluar nga një mjek. Shumë bukur. Sot do flasim për njësinë babai i diellit mjekon fëmijët. Pra babai i diellit është mjek i fëmijëve. Atë e quajnë ndryshe edhe pediater. Mjeku që i viziton fëmijët quhet pediater. Mbajeni mend. Çdo ditë ai viziton shumë fëmijë. Shpesh ai i tregon diellit se higjiena e trupit, ushqimi i shëndetshëm dhe ecjet në natyrë parandalojnë shumë sëmundje. Sot ai po i bën diellit një kontroll rutinor. Tani radhën e keni ju të dashur nxënës që t'i përgjigjeni pyetjeve. A ke qenë ndonjëherë te pediatri? Ju lum pra shumica prej jush kanë qenë ndonjëherë te pediatri për ndonjë skuqje fyti, për ndonjë temperaturë apo edhe thjesht një vizitë e zakonshme. Çfarë mjetësh përdor ai në punën e tij? Keni parë ndonjëherë mjetet e punës së një pediatri? Shumë bukur pra, a i përdor mjete të ndryshme shëndetësore të cilat ju ndihmojnë juve që të shëroheni dhe të jeni të shëndetshëm. A keni dëshirë dhe ju të bëheni mjek apo mjeke? Disa prej jush kanë dëshirë që ta zhvillojnë në të ardhmen këtë profesion. Pse? U sa arsye të bukura që dhatë. Dëshironi t'i shëroni të moshuarit. Dëshironi që në vendin ton të ketë vetëm njerëz të shëndetshëm. Shumë bukur. Ti shikojmë disa nga mjetet e punës që përdor një pediater. I keni parë ndonjëherë kur keni shkuar në vizitë? Përmendni disa prej tyre. Shumë bukur, keni përmendur termometrin, po tjetër, fashot e ndryshme, dëgjuesën për frymarrje, e të tjera. Tani do të lidhni figurën me fjalinë e duhur. Shikoni me figurat me vëmendje. Mësuesja lexon fjalitë dhe ju ndihmoni që të lidhim me figurën e duhur fjalinë e caktuar. Dëgjoni fjalinë e parë. Na mëson dhe na jep çdo ditë dije të reja. Për kë po bëhet fjalë? Shumë bukur, pra po bëhet fjalë për mësuesen. Çep rroba të bukura për njerëzit.
Kush qep rroba të bukura për njerëzit? Si quhet ai lloj profesioni? Rroba qepësja, pra. Vazhdojmë. Shuan zjarët në një ndërtesë a vend ku bie zjarë. Kush e bën këtë punë? Pra zjarë fikësi, shumë bukur. Shëron fëmijët nga se mundjit të ndryshme? Kush i shëron fëmijët? Si quhet ai lloj profesioni për të cilin ne po flasim sot më së shumti? Pra është mjeku, në këtë rast pediatri. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj të dashur nxënës. Shihemi përsëri herave tjera. Deri atëherë, miru pafshim.